Hello children, welcome to our English class. The topic for today is the verb to be, possessive case. Përshëndetje fëmijë, tema për sot ka të bëjë me foljen to be, pra që është folja jam e cila ndryshon veta të ndryshme, dhe gjithashtu do të flasim për përemrin pronor whose që tregon pronë si. Let's start. Grammar. Whose, i e kujt. When we use the word whose, kur e përdorim ne fjalën i e kujt. Whose is a possessive pronoun that is used in question in order to ask who the owner is. Pra whose është një përemër pronor i cili përdoret në fjali pyetje për të pyetur se kujt i përket diçka, pra kush është personi që i përket një gjë e caktuar. For example, whose is this elephant? I kujt është ky elefant? It's Liam's. Ai është i Liamit. Whose is this ball? I kujt është ky top? It's Tom's. Ai është i Tomit. If you see carefully, in the end of the word Liam, we have put an apostrophe S. Also, in the end of the word Tom, we have put again an apostrophe S. Why we use this? Përse ne e përdorim këtë? Pra në fund të emrit Liam kemi vendosur një apostrof S, gjithashtu dhe në fund të emrit Tom. Ne e përdorim or we use the apostrophe S in the end of the name to show that the person owns something. Pra ne e përdorim apostrof S-n në fund të emrit për të treguar që një person zotëron diçka. For example, Mark's train, treni i Markut. Anne's train, treni i Anës. For example, Liam's bike. Mund të themi ndryshe dhe bicikleta e Liamit. Në këtë rast tregojmë pronësi. Let's go on. So, we said that whose show belongingness or possession. Pra, fjala whose na tregon kujt i përket diçka dhe gjithashtu na tregon pronësi. And we use it in interrogative statement. Dhe ne e përdorim atë në fjali pyetse. Let's see the picture. Le të shikojmë figurën. Whose car is this? E kujt është kjo makinë? Whose bags are those? Të kujt janë këto çanta? Now, let's go on with some exercises in order to practice it. Le të vazhdojmë me disa ushtrime për t'i praktikuar ato. In this exercise, what you have to do? Në këtë ushtrim, çfarë duhet të bëjmë? Talk with your friends. Bisedoni me shokun tuaj. Here we have two girls. One of them is making the question and the other is giving the answer according to the pictures. Pra, në figurë kemi dy vajza, njëra prej tyre është duke bërë pyetjen, vajza tjetër është duke dhënë përgjigjen sipas figurave. Let's start. Le të fillojmë. Whose is this bike? It's Lily's. Ajo është e Lilit. Whose is this rocking horse? It's Lily's. Whose is this elephant? It's Liam's. Whose is this car? It's Jack's. Whose is this tea set? It's Daisy's. And whose is this ball? It's Liam's too. So, in the end of the word, Liam, Lily, Jack, Daisy, and Liam again, we have put an apostrophe S. Pra në fund të emrit Lily, Liam, Jack, Daisy dhe Liam përsëri, ne kemi vendosur një apostrof S. Pra tregon pronësi kujt i përket secila prej lodrave. Okay, now let's go on with another exercise in order to practice again the word whose. Le të vazhdojmë me një ushtrim tjetër në mënyrë që të praktikojmë përsëri përemrin pronor whose i e kujt. In this exercise, you have to look the pictures, to make the question whose is it, and to give the answer. Let's start. Pra, në këtë ushtrim do të bëjmë pyetjen e kujt është dhe të japim përgjigjen. Whose is it? E kujt është ajo? It's Danny's bike. Whose is it? It's Ryan's train. Whose is it? It's Julia's rocking horse. Whose is it? It's Tina's tea set. Whose is it? It's Becky's ball. And whose is it? It's Carl's car. Ajo është makina e Karlit. Pra, u bë pyetja e kujt është ajo, bëhet fjalë për lodrat që shikoni në figurë, duke parë vijat shoqëruese, do të japim përgjigjen. Pra, ajo është bicikleta e Denit, është treni i Ryanit, është kali lëkundës i Julias,
është seti i çajit i Tinës, është topi i Bekit dhe është makina e Karlit. Okay? Now let's go on with the verb to be. Le të vazhdojmë me foljen jam, but in the plural form, por në formën shumësit. We have talked in the last class, ne folëm orën e kaluar about the verb to be, but today we will focus more in the plural form. Pra ne folëm herën e kaluar për foljen to be, por sot do të fokusohemi pak më shumë në formën e shumësit. Let's look at the table. Le të shikojmë pak pjesën që kemi në figur. Here we have the affirmative form, negative form, interrogative and the short answers. Këtu kemi formën dëftore, mohore, pyetëse dhe përgjigjet e shkurtra. Okay? In the affirmative form, we have long and the short form. Pra në formën dëftore, ne kemi formën e gjatë dhe formën e shkurtuar. Zakonisht në gjuhën e folur, ne përdorim formën e shkurtuar. Let's start. Le të fillojmë. Për të thënë ne jemi, we say. Për të thënë ne jemi, ne themi. We are. You are. They are. Ne jemi. Ju jeni. Ata ose ato janë. Kjo ishte forma e gjatë. Forma e shkurtuar është dhënë në këtë mënyrë. We are. Ne jemi. You are. Ju jeni. And they are, ata ose ato janë. Now, let's go on with the negative form. Le të vazhdojmë me formën mohore. How we form this negative form? Si e formojmë këtë formë mohore? We form it by adding the word not, the verb to be. Pra, ne e formojmë mohoren duke i shtuar pjesën mohuese not foljes to be. Also, and the negative form has the long and the short form. Gjithashtu edhe forma mohore ka formën e gjatë edhe formën e shkurtuar. For example, we are not, you are not, they are not. Ne nuk jemi, ju nuk jeni, ata ose ato nuk janë. And the short form is we aren't, you aren't, and they aren't. Ne nuk jemi, ju nuk jeni dhe ata ose ato nuk janë. Let's go on with the interrogative form. Le të vazhdojmë me formën pyetëse. Si e formojmë ne këtë form? How we form it? Pra si e formojmë? We form it by adding the verb to be before the personal pronouns. Ne formojmë atë duke vendosur foljen to be, pra foljen jam, përpara për emrit vetor. Le të shikojmë me vëmendje. Are we? Are you? Are they? Jeni, jemi ne? Jeni ju, janë ata ose ato. Okay, as I said before, si që thash më përpara, we use short forms when we speak. Ne përdorim formën e shkurtuar kur flasim, pra në gjuhën e folur. For example, we are sisters, ne jemi motra, they are cars, ata ose ato janë makina. Let's go on with the short answers. Le të vazhdojmë me përgjigjet e shkurtra. For example, are you brothers? Jeni ju vëllezër? If the answer is yes, we can say, në qoftë se përgjigja është po, ne mund të themi yes we are. Po, ne jemi. If the answer is no, you can say no we aren't. Në qoftë se përgjigja është gabim, ose diçka jo e vërtet, ne mund të themi jo, ne nuk jemi. Are they blue? Janë ata blu? Yes they are. Po, ata janë. And no, they aren't, jo ata nuk janë. Okay, now let's practice all this verb with some exercises. Tani le t'i praktikojmë të gjitha këto gjëra që sapo përmendëm, pra foljen to be, në disa ushtrime. Complete the questions. Plotësoni pyetjet. In this exercise, you have to make the question and to circle the right answer. For example, are you friends? Jeni ju shoqe? Yes, we are. Po, ne jemi. Vazhdojmë me pyetjen e dytë. So, let's go on with the second picture. Okay? Are they Liam's toys? Janë ato lodrat e Liamit? No, they aren't. Jo, ato nuk janë. Are you Liam and Jack? Jeni ju Liam dhe Jack? Yes, we are. Po, ne jemi. Are they blue? Janë ata blu? Yes, they are.
ata janë. Now let's go on with another exercise. Read and correct. Lexoni dhe korrigjoni. In this exercise, if you see carefully, the verb to be is used in the wrong way. Pra, folja jam është përdorur në mënyrën e gabuar, pra është e gabuar. You have to read the sentence and to correct it. Ju duhet të lexoni fjalin dhe ta korrigjoni atë. For example, is you 11 today? Është e gabuar. E saktë do të ishte, are you 11 today? They isn't here, është e gabuar, do të përdorim they aren't here, ata nuk janë këtu. Is they friends, është forma e gabuar, përgjigja e saktë do të ishte are they friends, janë ata shok. We isn't ready for school, është e gabuar dhe përgjigja e saktë do të ishte we aren't ready for school. He aren't 12 years old, ai aren't është forma e gabuar, do ta përdornim he isn't 12 years old, ai nuk është 12 vjeç. Aren't, she Clara, është e gabuar, përgjigja e saktë do të ishte isn't she Clara, nuk është ajo Clara. Okay? This was the lesson for today. Thank you for your attention. See you next class. Bye.